Shkëmbim zjarri mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit vazhdoi edhe përgjatë orëve të vona të së dielës. Washingtoni tha se po ndëshkonte Teheranin për vdekjen e 2 ushtarakëve amerikanë në Jordani dhe Shtetet e Gjirit, duke njoftuar përgjigje ndaj sulmeve iraniane. Agjencia mbikëqyrëse bërthamore OKB-s bëri thirrje për përmbajtje, pasi autoritetet iraniane thanë se Shtetet e Bashkuara kishin sulmuar një central bërthamor në ndërtime sipër në jug-perëndim të vendit, në Darkovin. Kreu i Agjencisë Mbikëqyrëse Bërthamore IAEA-s, Rafael Grossi, tha në një deklaratë se asnjë material bërthamor nuk ishte ruajtur në këtë central dhe se incidenti nuk besohet të paraqesë ndonjë rrezik radiologjik. Megjithatë, ministri i mbrojtjes i Izraelit tha se vendi i tij do t'i përgjigjej fuqishëm çdo sulmi nga Irani, ndërsa forcat izraelite dhe jordaneze deklaruan se interceptuan një raketë iraniane të lëshuar drejt qytetit jordanez të Akabës. Nëse Irani qëllon me raketa Izraelin, ne do ta sulmojmë me forcë të plotë, tha Israel Katz, ministri i mbrojtjes së Izraelit. Ushtria jordaneze tha se kishte rrëzuar 3 raketa iraniane që synonin territorin e mbretërisë, pa specifikuar se ku. Kuvajti tha se Irani goditi një centrale elektrik duke shkaktuar një zjarr, ndërsa Bahreini akuzoi gjithashtu Teheranin për shënjestrimin e infrastrukturës civile. Komanda ushtarake amerikane për rajonin CENTCOM deklaroi se raundi i saj i fundit i sulmeve kishte gjithashtu për qëllim të degradonte aftësinë e Iranit për të kërcënuar anije tregtare në ngushticën e Hormuzit, por Garda Revolucionare e Iranit tha se 4 anije që u përpoqën të kalonin ngushticën e Hormuzit pa lejen e tyre u ndaluan.